Nxënësit e shkollave të Ulqinit këtë vit shkollor do të kenë mundësi të lundrojnë përsëri falas me varkën në bregdetin e qytetit ton, shoqëruar edhe nga mësimdhënësit e tyre. Kjo atyre ju mundësua edhe këtë vit nga pronarët e varkave taksi, të cilat u organizuan dhe vendosin së bashku për një lundrim me nxënës. Në këtë ide shëmbullore, erdhi pronari i njërës prej tyre, Sabahodin Voglić, i cili për televizionin të UTA tha se është shumë i kënaqur që i jepet mundësia të ofrojë diçka të tillë për nxënësit e Ulqinit. Ky është viti i dytë me radhë që po organizojmë lundrimin me anije për fëmijë. Edhe si mjet kemi folë që të shkojnë me anije, lundrimin me anije për ditën e së falas, po sa si mjet i kemi thirrë edhe shkollën e krajit që ta bashkangjiten, që të jenë edhe ata fëmijët na ditë. Mbështetjen na ka thirrë agjencia turistike. Ata kanë kanë thënë që kanë më dashur më bashkangjit me ne, ata janë bashkangjit me ne nga ana se do t'i japin diçka fëmijëve me pije, me pije me hangër, diçka një paket, një paku. Ne jemi të menduar me bëj një linje tjetër se vjet kemi qendrën ka plazhi i madh, po si mjet nëse na lën moti do kemi qejf të shkojmë deri ke Valdanosi. Datën nuk o kemi të saktë la se atë do shikojmë mas si ka kavala, ka erë që do duhet ta përshtatshim një ditë shumë të bukur që me shumë fëmijë sa më kalim me kalua ditë. Ani do të vjen deri në nanani. Mundet për një herë mund deri në 400 deri në 500 fëmijë për. Ne shkolla do t'i thrasim një ka një orë me një namaz tjetër me që më fillon nga ora 9 e gjys, 10 e gjys, 11 e gjys, po ani 100% do nisen të njëjtën herë. Sa i përket sezonit turistik, për këtë vit Voglić shprehet i kënaqur edhe me punën, edhe me turistët. Sezonin nuk ka qenë i keq, prap ka qenë i mirë, muaji i 7 paksa ka qenë, s'ka qenë aq mirë, muaji i 8 na ka i ka zerë atë muajin 7 që e kena pas pak më keq. Tanë turistët, kena pas turistët gjithfarit, nuk ka pas... Unë me nërësionin kam nëndru ma tipë në fishpikni, kam shku në deri ke plajji kristallë atje, që ish me ushqime, me pije, shumicin e sezonit e kam kaluan në një. Edhe kemi shku ka një deri në plajji, ka plajji vogullë edhe ka pas anijet që shkojnë deri në bunë, deri ke gryka bunës. A mendimi ishmi ish se muat edhe një dhe dit, në vesh nëse marë moti, ka ana motit. Kjo iniciativ që është duke u marrë edhe këtë vitën nga pronarët e varkave, shpresojmë që të bëhet tradit për vendin dhe nxënësit e qytetit tonë.